Roja bregdetare dhe policia e kufirit dhe migracionit ka nisur operacionin e kërkim shpëtimit për qetjen e dy peshkatarëve amator të cilët konsiderohen të zhdukur që nga pasdita e djeshme. Si pas burimeve zyrtare policore në Durrës, dy peshkatarët kishin dalë në det me një varg të vogël pasdita e djeshme në zonën e Gjirit Lalëzit në sektorin e Rinia. Alarmi është dhënë sot nga familjarët e tyre, pasi ata nuk ishin kthyer në breg, ndërkohë që nuk kishin me vete as edhe ndonjë mjet komunikimi. Përveç se në det, kërkimet janë shtrirë edhe përgjatë bregut me qëllim për të gjetur ndonjë gjurmë të tyre. Pran kapiteneris së portit të Durrësit mësohet se gjatë natës së mbrëmshme, deti ka qenë dallgëzuar me forcën 5 e mund të ketë paraqitur rrezik për një varg të vogël. Mësohet se dy peshkatarët janë Avni Shahinaj dhe Bekim Meçinaj, banorë të zonës pran sektorit të Rinia. Aktualisht në kërkim janë mjetet detare të rojes bregdetare dhe të policisë kufirit dhe migracionit. Ndërkohë për çdo eventualitet në operacion pritet të përfshihen edhe zhytësit e forcave rene të policisë së shtetit.